Një grua që i ka bërë shqiptarët me këndu, me kajt, me valzu, e që besa edhe mu para gjyku. Kështu që e nesë me dëgjë Rovin, e sot më ftohtë e nëzet me ne, do tjetë Rovena Stefa. Hajde, Rovesh. A e mirë, a u ljove. Hajde, Rovesh. Shini, a e një mirë, a u ljodhët. Mirë shumë, faleminderit. Po shkëlqen. Gjithashtu, edhe studioja po duket shumë bukur, edhe ftohtë edhe nxehtë. Qysh po një është për momentin, a ftohtë? Realisht do në kesh pak ftohtë, që tash janë sa me u nxehtë. E tash, fillimi duket gjithi ftohtë. Ma vonë vjen nxehtësia, kështu shkon. Qysh për e që janë se me hecë, unë janë sa mu nxehtë, nuk e di qa puna. Më vjen mirë se dielli është për shembull një faktor shumë i mirë që i nxej njerëzit dhe i ngro. Kështu që nëse unë tani pe krahasoj veten me diellin, me rrezet që po i lëshon dielli, e kështu po këshyrëm, mos u merr me ato, çaj tu këshyrë. Po të këshyrë, po s'u po rezistoj me të këshyrë, nuk e di çaj ka fajet. Roven, mirë se na erdhe në këtë diel, në radio televizionin 21, ka kohë që nuk kemi pa kështu. Po, ka kohë, madje ne njihemi në disa shoqëri tona shumë më përpara, dhe më vjen mirë që të shoh këtu, që ke filluar një emision, që ke bë ëndrrën realitet, se është goxha vështirë sot të realizohen ëndrat, kështu që është bravo. Pra nisi pe ëndrës tone, kur ke fillu, si Rovena Stefa, kur i ke thonë vetës që unë po du mu kone suksesshme, një këngëtare, edhe normal mu bue famshme. Kur sti tani, se duhet me u këthy shumë kohë për para. Para sa viteve për të tej? Po... Një kofe për Rovenën. Faleminderit shumë. Që boft mirë. Po dukesh tamam si kështu, si një kullerë me kafe. Po në talqoha një kom playback, tash ti po du të me naknu një refren. Do me thonë pagesa direkt tani. Një kafe, një konga, po. Unë realisht do nga peskerarit komplet krënz. Shushie krënz, haje mirë se sot. Fire. Erdi zori. Erdi regjisori. Hajde, me qfar konga për lita zgjith me qënë se me kom? Cilën do Rovena, veç diçka një refren. Rovi është akoma në ato orët e mëngjesit, për shuem se ne artistët ke parasysh që zgjohemi pak ma vonë, fillojmë pak ma vonë, me gjitha ato do këndoj diçka të letë, pa tjetër për këngën, për një kafe në mëngjes, që unë e kam një duet shumë të bukur me Altin Shiren, është një duet i imi para disa viteve, po, edhe kështu, do me thënë, kjo këngë gjithmonë kur pi kafe, gjithmonë kujtohem tani për këtë këngë. Hajde të shumë. Për një kafe në mëngjes, kam shumë ditë që rjes, unë e di se ti do të vish, për ty bëj gjithë shka ta dish, mos unë guti more djaj, meri punë dal nga dal, fjallën shpejt mos ma kërko, pse me shpirta kam thënë po. Kjo është njëra nga kongët e mija, me thonë, shumë mirë që ma sjellë mikrofonin, se sot kam punë me Rovenën me shtime kënu pak ma shumë. Roven? Po, për koncert në pas këthirë, atëra mos më pytë. Ku është Roven? Vazhdoj po knoj edhe ku është Rovena nuk ka, që mundet pa na knu kështu. Roven, cila ka qenë konga jute që e ka bo krejt publikun shqiptar me Erik Kokën ka Rovena? Po shiko, në fillim fare, në fillimet e mija, në Shqipëri ka qenë një këngë që, se unë kam pas shumë këngë të mira në festivale atje, po një këngë që tamam e kam bërë njerëzit të kthejnë kokën, ka qenë kënga Një gjethe më nis, nuk pres në telefon, në vitin 98, 1998. Ajo në festivalin e Pranderës ka qenë, edhe do me thë realisht më vlerësoj dhe kritika, po edhe u bë shumë këngë popullore, ishte një këngë shumë interesante. Por, pastaj në gjithë mbar botën shqiptare, kënga që u bë e njohur gjithandej, edhe në Kosovë, edhe jashtë, edhe diaspor, edhe krejt, ishte kënga Djalo ti më bën magji. Do me thënë, kjo ka qenë fillimi. Pastaj i shumë këngëve tjera që erdhen si Dasma, Lokumi, Burtë martuar dashurova, e tjera Hite Malli, e me radhë, pastaj. A ke mendu që muzika do t'jetë pjesa e pandashme jetës Rovena Stefës? Fillimet e mija, do me thënë, kur isha fëmijë, adoleshente, unë kam pasur një drejtim faktikisht të shkollës, në fillim në për gjuhët e huaja, në shkollë të mesme, pastaj juridik. Kështu që
jetën unë e kisha zgjedhur rrugtimin tim për të qenë një juriste, por në mënyrë paralele, unë zhvillova talentin dhe më zbuluan në një farë mënyre autorët më të mëdhenj të muzikës në Shqipëri, dhe ata më ftuan në festivalet atje. Dhe kështu fillova një rrugtim paralel midis juridikut, midis artit, po me kënaqësi dhe nuk jam bërë pishmend që kam vazhduar këtë rrugë, sepse të këndosh, ti je në momentet më të bukura, në çastet më të bukura të njerëzve. U sjell atyre lumturi, u sjell dashuri, paqe shpirtërore, emocione të bukura, dhe këto emocione zgjasin. Kurse, për shembull, sigurisht edhe fusha e juridikut, fusha e ligjit, i ndihmon njerëzit, sidomos kur je në avokaturë ose diçka probleme ndryshme. Se pas na di që jena koleg, sa i përket anës ligjore. Nuk është që e trumpetoj edhe shumë këtë gjë, se në fakt nuk u mora pastaj më me këtë drejtim, po fakultetin e kam kryer mirë për juridik. Me qenë se shumë vite në skenë, kuptohet që jo gjithçka që e shohim është fushë me lule. Kuptohet që ka vështërsitë e veta e krejt. A ke pas një moment ku ke dash milion gjitha dhe me u zhduk? Më pëlqen pyetja, se gjithmonë kur shohin vite pas dhe sidomos pas një karriere të gjatë, si kam kaluar unë, shumë kush e merr si të mirëqen këtë sukses, madje fillojnë të sulmojnë që për këtë sukses që ti ke arritur, ose u bëhen si të mërzitshëm, janë si të mërzitur nga ky sukses, dhe pastaj ose që shpreha nuk është ama mërzitje, është ajo boring. Do të thënë sikur i bezdis ky suksesi yt dhe thon, "Ha mos e na lodhi kjo." Do të thënë jo për mua, po flas në general koncepti i një personi që ka shumë vite në skenë. Është shumë e vështirë në tregun ton. Pse është e vështirë? Se te ne nuk ka pasur as ligje, nuk ka pas as mbrojtje të drejtave të autorit, si në Shqipëri, si në Kosovë, si në gjithë Ballkanin, pak a shumë. Sot janë disa gjëra më mirë. Dikur, kur kemi nisur ne, nuk ka qenë asnjë gjë e tillë, as të drejtat për shembull në YouTube, ose në rrjetet sociale nuk kanë qenë, këngët kanë ekzistuar vetëm produksione muzikore që i kishin CD-t, kasetat, do të thënë këto të drejta të merreshin, të vidheshin, ka pas shumë halle, shumë strese, gjithçka në tregun muzikor ka qenë si një xhungël dhe vazhdon në disa drejtime është. Kontratat kanë munguar, sepse kontrata ligjore gjithçka ty të ndihmon, nëse ekziston, të ndihmon për të qenë pjesë, se tregu muzikor rregullohet nga ligji. Nuk është kaq me që je këngëtar edhe shko tani këno, merre mikrofonin edhe shko këno. Kështu që ke pas momente kur i ke dashme me u tërhek, apo e ke luftuar? Jo, këto momente i kam kuptuar që kjo nuk është një gjë që më përket vetëm mua, por kjo është një gjë që ju përket të gjithëve, dhe kam mbledhur forcat dhe kam vazhduar. Do të thënë është goxha e vështirë, po, ja. Po të kjo pjesa, për shembull, me qenë se qysh në fillimet prej djallët ti më bën magji se më dul videoklipi, tani me karrocë, karrocieri, shumë këngë të tjera, llokumi, domethënë paraqitjet e tua skenike kanë qenë pak sa për atë kohë, me një guxim shumë të madh me i dal kamerës. Shiko, A je lodh, nuk po e them a je lodh, po ndoshta atë ka pengu para gjykimet, se të kanë cilësu pak sa si rëvena shumë provokuse. Provokuse. Shiko, arti është në thellë provokus. Momentin që unë kam një mesazh për ta treguar, dhe i dal kamerës, ti po ta shiko se tani sot rrjetet sociale, në rrjetet sociale i shikon njerëzit që provokohen nga çdo gjë që thuhet. Mund mos jetë asnjë gjë ku di unë diçka interesante, por njerëzit provokohen nga çdo e folur, nga çdo mendim, dikush për të mirë, dikush për të keq, mjafton dhe reagojnë. Tani imagjino në ato vite që s'kan qenë fare rrjetet sociale, po kanë qenë vetëm për shembull videoklipet dhe vetëm televizionet, ne ishim ata që provokonim situatën me pamjen tonë, me këngët tona, me gjithçka që kishim. Dhe unë isha një eresi të gjitha të rejat në Perëndim, që mundohesha të sillja ndryshime me këngën, me muzikën, të sillja emocione pozitive, po ashtu edhe me lukun. Të cilat gjëra... Ke lujt me lukun? Po kam lujt sepse një artist e ka gjithçka, domethënë atë që sjell, me që po e sjellim dhe vizualisht, ne sjellim diçka gjithmonë që
ka diçka ndryshe, që mos jetë komune, mos jetë ordinere, do më thënë e përditshme. Kështu që do më thonë e ke bo me vetë dije, po të kanë lodhë se s'ma ktheve përgjigjen, a e lodhë prej komenteve? Po t'isha lodhë, nuk kisha vazhdu. Atë kam penguna erë kështu? Jo, në atë kuptim, jo, e kam ditë që janë aty, është si ajo miza që të vjen të vesh i zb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 
që kash. Viten në sken, hitet shumë ta. Sa është e vështirë me qenë në showbiz edhe me u rrethu pe kolegëve? Po dhe kjo është një pik tjetër që është goxha e vështirë, sepse konkurenca ekziston në çdo fushë. Por në fushat ku nuk ka ligje, është akoma dhe më egër, sepse derisa nuk ka gjëra të shkruara me letër, nuk ka për shembull, ti ke bë shumë këngë bukura, ke bë hite, dhe të fillojnë koncerte, të fillojnë gjithçka ashtu siç unë kam pasur për shembull shumë, po kam pas pengesa të jashtëzakonshme nga ta shtuquitur koleg, se realisht kjo fjala koleg është sikur të i fut gjithë në një thes. Nuk janë gjithë në një thes. Çdo artist nga ne ka vlera të tijat, të veçantat, çdo artist. Dhe në këtë moment, po ti je pjesë e kësaj të tërës, edhe jemi koleg, po e quajmë, dikush nuk e ka bot kuptimin ose zemrën e rovit. Dikush sulmon në mënyra ndryshme, dikush është intrigant, dikush bën për shembull lloj Cili ka qenë sulmi më i madh që ju ka pas shumë sulme, sulmet më të mëdha kanë qenë që të më pushonin ekzistencën muzikore, sidomos në koncerte, se aty vjen tani momentën, po sigurisht, ekzistenca muzikore është shumë e rëndësishme për ne. Kam pasur shumë sulme, kam pasur dhe sulme të organizuara me thashatheme në për mediat ndryshme, atëre kanë qenë do portale, do kështu pa përgjegjësi dilni shkrunin, do gazeta, do kështu po komplet inicuara nga njerëz që janë munduar me më bë keq. Por populli, si tha, e ke parasysh ti tani ecën përpara. S'ndalet. Nuk ndalet. Ai zjarri, pasioni, muzika, nëse ti e i vërtet, nëse ti ke bërë diçka që njerëzit e duan, nuk ka rëndësi se kush të pengon, do të pengoj 2-3 koncerte, do vesh te tjetri, nuk do kesh do shta milionat, po do ekzistosh. Prap do mbijetosh. Me të pyet nga kush, nga cili koleg në thojza, na thuna emra, as na thu kështu. Shiko, tani me u marr me emra, është bëj unë thasha theme. Unë i di këto gjëra që kanë ndodhur. Nuk dua të vë gishtin, ata e din vetë. Popullit nuk i intereson kjo gjë. Popullit intereson shqyqyr rovi ka mbi tu, edhe kaqa, kupton, çado që të kenë bërë. Ua! Kronzi dhe Duart Rokitje të mfajer. Po kalojmë prej temave të ndryshme realisht, me qenë se shumë vite në skenë. Nikosisht një edhe që ke pasë shumë bashkëpunime. Po. Do më thëmë bashkëpunime nga më të ndryshmet. Cili është ndoshta një ndër bashkëpunimet që e ke ma picked up? Jashtë asaj këngës që kam pasur shumë këngë edhe bashkëpunime vite përpara, e kam pasi bashkëpunim me Dulin, ka qenë një këngë shumë e bukur, por nuk e arritëm ta bënim videoklip, edhe me Bleron. Këto dy këngë, të më thënë, nuk janë bërë videoklipe, por kanë qenë pjesë të albumeve, njëra të albumi Dulit dhe njëra të albumi i Bleros, dhe kanë qenë shumë të mira, të më thënë, kanë qenë këngë që janë interesante, po që atyre s'kam pasat ndoshta famën e madhe që kanë bërë këto këngët e tjera vetëm për fakt se s'janë bërë videoklip, s'janë realizuar. Po për mua kanë ngel bashkëpunime interesante shumë. Po nëse të me zgjedh një ndër këngët e tua të preferume, që Rovena e këndona për shpe? Si e pyti nonën cilin bire donë ma shumë? Pa, qëret, tash... ato krejt i dune, krejt. Kjo është përgjigje kështu e përgjithshme, po zakonisht e kjo se fëmijën e vogël ose dikën që ta të bjen pare ma shumë shpe, ta merë zemrën për qatë minut. Okej, në bazë të interesave, atër po flasim kështu. Sepse normal ka shumë këngë dhe shpirtërore, ndonjë këngë ty të Cila është që ti e këndon? Po, këngët që unë i kam, janë disa balada, në fakt unë i kam shpirtin shumë romantik, idilik, të më pëlqejnë baladat, edhe janë disa këngë edhe të qeta që i kam pasur gjatë karrierës time, në për festivale, në për apo dhe nuk janë ato këngët gjithmonë zhurmëshme, me gjitha ato, këto këngët e zhurmëshme, si të ti, këto fitim prurset, për shumë, janë dhe të bukra. Do me thënë, unë sa herë është shumë e vërtet që i kam kënduar me mira herë dhe të vjen mo mu këtu. Por, ama prap janë të bukra. Unë
thash sot mikrofonin mos ma leni shumë dorë, po kështu që... Po të mbeti ty në dorë. Një mbeti në dorë, po e kaloj më në ty. Që prej dorës time të dora jote. Realisht e kisha kërku një referent një baladës. Një ndër këngët e tua të shumëta, që më pëlqen shumë edhe dëgjoj shumë shpesh, është Malli. Okej. Kështu që me qenë se e përmende baladën, një referent baladës Malli. Malli, Malli një zemër e kam marr, pa ty jetoj por nuk jam gjallë, ta kishe dit sa jam mërzit, do t'kishe ardh me m'pa një dit. A këna i këngë që ja ke kushtu dikujt? Se këto Mallin kër e këndon, për shambull, neve dëgjuz dhe zakonisht na bjen men naj ex, për shambull, që na ka thy zemrën. Ky është misionin e artistëve, që ne të krijojmë ndjenja për të gjithë. Nuk më thënë, sigurisht që ne frymëzohemi nga një situatë, nga një emocion, nga dashuria, pse jo, por ajo pastaj kalon në një tjetër nivel. Me thënë, bëhet për të gjithë. Se po t'jetë vetëm një ndjenjë personale, e imja, do ngele i veç këtu. Nuk do dhja ta Pak edhe ju artistët, kur ja jep një shpirtin, kur një tekst ju bën për vete, pak që ju prek e jep një shpirt tjetër. Kështu që ato këngë zakonisht që jep shpirt, këngët e dashurisë janë të bukura, janë të dhimbshme, të gjithëve na kanë ndodhur momentet bukura, apo të hidhura, apo të dhimbshme në historitë tona, e kupton, edhe sigurisht që e gjejmë veten ne, e gjejmë veten publiku. E vërtet, kretë kemi kalu ka rruga e dashnis. Ka rruga e helmit, thuj. Na ka helmu, na ka... Po pi pak nga gota helmit, nalë, hajte gëzuar. Gëzuar me ujë, po. Bojna me qënë se jena të dashnia dhe në të rëgëna kona i treja, jo, a gëzuar krënës? Ti e bërë këtë që të ngeci mua tani. Ngeci. Ngeci karkaleci. Ngeci karkaleci. Po, ka gjërat bukra, ka gjithmonë gjërat bukra, po problemi është tani unë s'ka martu me fol për... Qa bëjnë shpia, kupton? Jo, qa bëjnë shpi, pysi pak marmon. Unë s'pysa, kupton? Qa bëjnë mune në shpi. Okej. Je dashuru ma si është pytja, apo ma lem pezull? Më mirë pezull, është më interesant, më kështu enigmatike. Se ti pa motrë nuk bën as një lëvizje, ti asho motrës ftyrën atje? A është dashuru ma jo? S'kena na i reagim kështu. Sin, talasin. Okej, me qenë se ma lasin, po e vazhdoj, me qenë se the nuk jena në shpe. Po shkojna pak në shpe të ti këto qaste. Kure ek me i kapin, edhe i vesh pijamat, ose tutat, ose qka do qof. Trenerkat. Qysh je ato momente? A e kjo rovena e skenës, apo je thjesht një roven kërësisht jetë? Jo, kjo gjë realisht po ta shuaj kuriozitetin, se më kanë parë njerëzit kështu në Big Brother. E vërtet. Kjo ka qenë realisht edhe një nga arsyet, do të thënë që të më shohin në kushtet përditshme, si jam, si rri, si ha, si pi, si flas, si jam shpi. Apo dhe, se ajo është pak a shumë. Nuk është 100%, se je i rrethuar jo me njerëz të tu familjar, je i rrethuar me njerëz tjerë që dojnë me ta ngron shpirtin aty, me të ngron për zgjalli. Megjithatë, ajo është një pak a shumë një pikturë, një pamje se si unë jam. Do me dhënë, jam vetvetja. Ashtu jam, se ashtu jam dhe tani që jam me make-up edhe me roba. Së është që e ka në një ndryshim. E vetë mja gjë e bukur këtu janë dritat, o skena është. Unë, për shambull. Për shambull, pa ti sigurisht që ti, zemër, ti sigurisht. Na i doar tërkitje për mu që pe livdoj vetën s'ka, pa nderet shumë. A i kera pishmën që je fut në Big Brother? A i kera pishmën që je fut në Big Brother? Absolutisht jo, sepse me sa duket, do më thënë, gjithë atë kalvar të madh që kam kaluar unë në karrierën time, me këto thashathemet dhe me këto gjërat që kanë ekzistu kundra meje, më duket sikur i kam shujt krejt me hyrjen time në Big Brother, se njerëzit kanë parë diçka të vërtet, kanë parë një njeri që sillet me norma, që sillet në bazë të moralit ton, dhe jo në bazë një morali fals, që dikush për ca klikime bën çmost, të dali, të denigroj figurën e të tjerëve, të sulmoj, të sillet keq, të shaj, të fyej.
të bëj, më falë, shprejen dashuri para kamerave vetëm për interesat që të duket, ose edhe të puthet, të krijoj, më thëtë çdo gjë fals. E kështu që te unë, njerëzit e kanë pa që nuk ekziston kjo, se edhe unë kam pas mundësi me i bë gjitha këto tjerat, për nuk i kam bërë. Më kupton, se nuk është në i, për na tregojnë tani ditën e dytë, ju fut dikush dikujt në shtrat. Për ditën e dytë për na tregone që veç ai di me bë këtë punë. Se është pa kuptim. Me zbuluin e nxehtë. Me ka zbuluin e nxehtë, është, se ka bënamin. Cilë persona, për shembull, brenda atij reality show i ke ra pishman që ajo ke zgadorën? Jo, për dorën, unë jam një person, unë dhe në fund, kur kam dalë, nëse e ke vrejt, mu më kanë përcjell në një mënyrë shumë pa edukat, tu më shajt, se ashtu janë sjellë gjithë me mua, se kanë dash me më nxjerr prej taktit, po kam qenë unë ajo që i kam nxjerr ata prej taktit, me gjitha sjelljet e tyre, sepse ju bën të përshtypje kjo sjellja ime qetë, dhe ky personi që po flet vetëm me fjalë të mira, po nuk po don me i denigru, se shumë e lehtë është me të shajtun tani me të gjetë 1 milion zeza dhe me fillu me të shajt me të fyme, shumë e lehtë është ajo. Është e vështirë me bë njeriu e sjellshëm dhe me atë sjelljen tënde të mirë ti pastaj të krijosh debate, të krijosh vazhdimsi në lojë. Unë këtë kam bërë. Dhe të gjithë merreshin me mua që nga dita e parë deri në fundit më kanë përcjell, duke një farë mënyrë ç'është. S'ka dikën që domethënë nuk ke kontakt me të gjithë jashtë? Jo, me disa njerëz në të njëjtën mënyrë si kam shku brenda, unë e kam thënë dhe një intervistë tjetër, jashtë shkoj. Domethënë nuk flas me shumicën e të gjithëve, sepse ashtu janë sjell ata me mua, me lojë, pa lojë janë sjell keq. Kanë bërë të keqin. Edhe loja duhet me pas një limit dhe ku... Po çfarë loje? Për çfarë është lojë? Lojë me të ardhe me të gjyt me birë, lojë me të ardhe me të tërheq batanien me të bëdhun, në botën e jashtë me këto gjëra dënohen. Cili prej këtyne personave, domethënë po përmendim një emër, cili prej këtyne domethënë ka qenë Karshi Rovena Stefës, personit që ka bo sjelljet ma të paduhura? I kanë parë njerëzit, unë s'po du me u bërë reklam më, se boll fitun nga unë, se dhe javën e parë, si jam hy, janë marrë me muq që me rëndësy ata. Më thonë edhe, nuk du fare me ju bërë reklam, s'ka nevojë më, ata e kanë marrë reklamën, i kanë pa njerëzit, por i kanë pa njerëzit krejt, unë përmend që kam miqësi me 2-3 element aty dhe vazhdoj flas me ta, me thënë edhe tani, dhe ata të njëjtët që kanë qenë, që janë sjell mirë me mua dhe unë me ta brenda, që kemi pas kimi të mirë, të njëjtët janë edhe jashtë. Për shembull Gjesti, Driloni, Sara, Kevini, Ana, Atilla, domethënë gjithë ta persona që ne kemi pas një muhabet mirë, unë e kam ala dhe jashtë një muhabet mirë. Ndërsa nuk e përmend Drenushën, nuk e përmend Gresën. Absolutisht jo, po sepse Xhenetën. Janë parë, domethënë janë parë. Unë thjesht bëj hipokritën që po, sigurisht, si brenda, në mënyrën se si ata janë sjell, ashtu të egër, si njerëz prej pylli, a kupton? Se s'ka bua si gjërovi, a kupton, me u sjell si egërsira. Okej. Me thonë, kaq. A e kështë po si eksperiencë prapë, se po daljem për Big Brother, pa e kështë pranu me u fut prapë? 1000 herë, tjera po. Vetëm që s'kam kohë, e kupton? Mos po lodhni. Bravo për guximin edhe vetbesimin që me menajt 24 orë para kamerave, pak e vështirë. Është shumë e vështirë. E diku është vështirësia me e madhe, këto janë tani të hyte ato gjërat që i kam pas vështirësi. Fakti që nuk flinim, do me thonë sa, duhet me fjet normal, 8 orë gjumë kur nuk i kemi fjet. Ne kemi fjet 4 orë, 5 orë, gjdo ditë. Kjo ka qenë për mua se gjo shumë, unë e kam gjumin shumë të rëndësishëm dhe e kam atë privatsin time, po e quaj. Madje aty dhe brenda unë, i shifja që bunin rëmuja në 4 natës, e merja 2 shekun, atë carcafi një organi shkoja te make-up rumi. E te make-up rumi e kena pas një, jo ky është i bukur, i gjatë, i madh, e kena pas kështë. Dhe unë flia si pikpytje, kështu. Dhe me thënë, kjo ka qenë shumë vështirësi. Se tani, kur ti nuk e bën gjumin rehat, ke pastaj probleme tjera, ke probleme me ushqimi, ke probleme me psikologjin, me nervat, me çdo gjë tjetër. Okej, po dalim pej Big Brother tek... Kujt i thot Rovena Stefa faleminderit edhe kujt i thot më fal? Për gjithë jetën, karrierën, punën që Rovena Stefa e ka bo. Ti e bërë pyetjen, unë frymova. Dhe është mora frym. S'pari që ne ekzistojmë, falenderit madh i them Zotit, familjes time,
i them njerëzve që gjithmonë janë marrë në mënyrë pozitive me gjërat, pavarësisht i them faleminderit motrës time që e kam, xhan, zemër, gjithçka, edhe që ka duruar edhe momente shumë të vështira, realisht familja ime ka pas shumë të vështirë kur kam hyrë brenda. Edhe kjo gjë më prek. Do të thënë për ata më dhëm, sepse sa herë që un kam pësuar një dhunë psiqike, fizike, çdo gjë aty brenda që ka ndodhur, ata i ka prek. Apo din se un kam mundur, e kam gjetat forcën për me ja dalë edhe për me qëndru. Po prindi kur e shikon ose familja jote preket, sepse e shikon që s'ka kuptim ajo gjë që po ndodh. Se është tjetër gjë kur unë e provokoj situatën. A më kupton dhe njerëzit tonë, hajtë se mirja ka bo, po pa pikën e kuptimit, pa bërë asnjë gjë, edhe të vinë sulme që fyërje, tallje, qeshje, sarkazma nga njerëz që o zot, që unë qesh, motrat e i rushes u thosha, a kupton? Se motrat e i rushes janë, a Okej. Do thot gjithmonë është familjas në aspektin e falënderimeve edhe në aspektin me i thonë falë. Po Rovena si Rovenë, vetës vetë, për çka i thot bravo Rovena? Tani edhe unë do merrem me çam kanë thonë tjertë. Hajde. Unë të thom a provoj ajo. Hajde, thuaj. Jo. Mendoj ti për çaj thu bravo, tani unë të nosh aki edhe diçka tjetër. Se mos e gjej atë që ka thënë publiku. Pas Big Brotherit, pas eksperiencës time dhe unë vetes jam habit faktikisht me durimin tim, jam habit dhe vetë, sepse në disa situata ka pas mundësi dikush tjetër nuk do t'i kishte zgjidhur në atë mënyrë si kam zgjidhur, dhe kam duruar, kam qenë urtë, din urtësia, mençuria për me duru. Edhe këtë gjë e kanë vrejtë edhe publiku. Madje vini shumë komente, thoshin, o zot më jep nga durimi i Rovit, apo din më jep nga durimi se si ka mundësi që ka duru, do situata, do njerëz, do palidhje. Këto kështu e thonë edhe një pjesë tjetër të sinceritetit, me qenë se ne kemi vite që njemi, edhe kje për qysh para 10 viteve je njëta, nuk është që ke bën ndryshime, edhe veç përshkon të zbukuru. Pa mirë, për këto janë kirurgët. Na regulojnë, na mbajnë, na ndreqin më stani për ato. Qka ke bën ftyrë kështu, ose në trupë, ose në dikun, a kina intervenim të madhë të gjitha? Të gjitha, mëre, qa, a njifem që jam Rovena. Falja është Rovena? Realisht kështu je prej ditës parë. Po i kthehem prap këngëve. Ka një këngë që Rovena Stefa i ka rapi shmend që e ka lancu. Ose që nuk e dënë. Qa to thjesht i shuja, nuk është që merrem shumë tani qasën për që... Ka shumë, ka gjëra, se ne, unë kam prodhu shumë këngë për gjatë viteve. Nuk është vetëm dorën tonë kur prodhojmë një gjë, sepse janë kushtet, studio, muzika, teksti, atë ka shku, as ka shku. Se dikush një krijues e krijon një këngë, për shembull dhe ta jep dhe thot, "Shi Rovi, kjo kënga është për ty." Po ndoshta nuk e ka përfituar tamam, ndoshta nuk më shkon, apo din? Ka plot këngë, por unë të thash, nuk është që merrem, tani as nuk i mbaj mend. Ato i shuj, i harroj edhe vetë, se jam shumë këngë. Thjesht nuk i kujtoj dhe nuk i këndoj. Cila është kënga që në dasëm, me qenë se këndon shumë dasma, e këndon për nuk e ki qefeq, se e kërkojnë dasmort? Ka shumë këngë që realisht disa këngë dhe nuk më shkojnë, atë që ta lidhen për këngët e krijuara, apo edhe në për dasma, nuk është që më shkojnë gjitha këngët popullore. Disa këngët që janë me nota si balada popullore më shkojnë shumë. Për shembull stili, si që është dasma, po din që është një balad popullore. Ata ka kërku në e kush dasmë në dasëm. Po mua prandaj më marri në dasëm, për dasmën. A e këndën, po që reagon vëndre ato momente kur t'ja këndën? Nuk e shohin shumë njerëzit, sepse shit që ndodhë. Ne këndojmë shumë këngë në dasma, të gjitha janë po me prevena, po t'i logarisë është i këngët, jo tradhtoj, jo tradhtare, ka shumë këngë të tilla. Por njerëzit bashkojnë emocionet që i ka lënë ajo këngë dhe për shembull që janë rrit me këngët e mia, edhe normale duan një këngëtare si Rovena, tu Andreshi dasma, nuk e shohin njerëzit burtë martuar dashurove. A e ke kënu edhe këtë? Po qa këndoj unë pra, këngët e Mahmutit, qa këndoj unë? Të mija të kënoj. Dhe të shyre e të shnikru. Unë të mija t'i kënoj vlasë. Jo kështu e para mënu. Oke, jo kështu e para mënu që shishani. Mamutin e përshëndesë e du shumë edhe e vlerësove. Krejto. Do ti. Dasmën. Të asë po më sheshe krejti më të esil të dasmën. Po e sil kjo edhe tu e afru këshu. Në dasmën time, ti zemra ime,
eja e mos nguro. Donë se në ndanën, bashkë nuk në lanën, trego se ndë më do. Eja në dasëm eja, unë të pres të gdera, dhe nëse pyet për ty dikush, do t'i them se je mushk. Ditëve të fundit është bo një deklarate jotja në një media që e ke përmend që e gatshme më u bonon. Po. Jam e gatshme, dhe me thënë dëshira ekziston, kam një kontrat me një spital këtu shumë të njohur, por do flas atëherë kur të kem diçka për me fol, sepse edhe me bo bla bla bla. E ke mendu kur me bo, apo thjesht e ke lënë në momentën e duhur? E shohim ditët në vazhdim. Ti pret, apo? Po, pres, po unë këtu jo. Ta tregon. Stoftë të nxehtit presin, që nuk më tregon ti Elisa në telefon. Se Elisa atë pun ka, me më trahtu mu. Hajt. Okej, çka është uzi Rovena Stefa ditëve të fundit? Qas jam të Çfarë uzi? këngë tu përgatit? Po, faktikisht jam duke punosh disa këngë, disa materiale që po punoj realisht për kanalin tim, disa këngë, baladat pavdekshme, këngë qytetare, se njerëzit nuk i din që unë i këndoj ato shumë mirë, nuk më kanë parë në ato këngë, edhe kështu që kam me i sjell ato, edhe kam me sjell një copë zë Rovene ndryshe. Po gjithashtu, kam një program timin në TikTok dëgjoj Rovin, edhe aty për shumë kam një studio, mini studio, incizoj gjëra qoftë edhe karaoke, në anglisht, frëngjisht, italisht, se unë këndoj dhe në 3 gjuhë huaja, edhe këto gjëra njerëzit si kanë ditë hiç, edhe këto dua tua sjell se diçka e re, se diçka nju, ato janë për diçmërinë dhe për fansat e mi në rrjetet sociale. Okej, unë kom përgatit disa pyetje të nxehta. Hajde. Po të nxehta sepse të gjitha janë me titujt e këngëve tua. Aha, e pas kam bo vetë nxehtësinë. Vetë nxehtësinë, do më thonë nxehtë prej Rovena Stefa se kena këto momente. Po ti ftofe pak, apo? Jo, unë shkoj veç të e nxehtë. Okej. Prezenca jote nuk na bën me u ftof Rovena. Okej, Kështu që pranoj. një duar tokitje. Dëgjoj Rovi. A din me bo magji Rovena Stefa? Po, di me bo, po një magji të bukur shpirtërore, magji që i boj njerëzit ose në vite që ta kthejnë kokën nga Rovi dhe të dëgjojnë atë që thotë Rovi ose atë që këndon Rovi. Dhe kjo është magjia ime. Okej. A ka dashuruar ndonjë burr të martuar Rovena Stefa? Kjo fjala, spari, janë shumë fjalë të ronda në një fjali. Kështu është titulli këngës burr të martuar. Tani ti e bashkove me dashuria, kupton? Sigurisht që kam pas ndjenja, do me thënë, unë e kam treguar që dhe kjo këngë e ka një situatë të tillë që më ka ndodhur. Dhe kjo vjen nga një histori, e kam treguar në Big Brother, vjen nga një histori e vërtet, ka frymëzime, nuk është në një dashuri që ne po themi tani, po ka qenë një ndjenjë e bukur, një emocion, dhe ka marrë realisht, do me thënë, kështu ka ndodhur. Unë jam mashtruar, do me thënë, për të qenë në një lidhje ose për të qenë me këtë djalin, unë jam mashtruar. Dhe më shtën, jam beqar. Më kupton? Do thënë, kjo gjë është e vërtet që më ka ndodhur mu, po tani kur e bëra këtë këngë, edhe autori tekstit realisht, kur ja kam tregu historinë, Avni Qahili, e ka ndërtuar tekstin në bazë të kësa historie, dhe tha, Rovi tha, nuk je veç ti e vetëmja, se unë tani isha shumë e mërzita. Jo, tha, si e tha, veç ti, tha, tha, sa ka ndodhë qështu, qysh mërë, thash, po pse mërë, po këta burrat po mashtro kanë shumë, tani unë e këti të tonë. Pa mirë, besoj që... A ke bo halal këto ekstra pyetje të dola? Halal gënjeshtrën, bëthu? Po, a ke falë? Jo, shiko, varet për çfarë bëhet një gënjeshtër, e kupton, se ka njerëz që gënjejnë, po gënjeshtrat që të krijosh gjëra të tilla janë shumë pa lidhje, se ti nëse nëse je i fortë në atë besimin tënd që si mashkull, ti s'ke nevojë ta mashtrosh një femër dhe ti thosh unë jam beqar, se ajo nëse do doj ty. Nuk ka rëndësi ti, po ti mos bëj kështu filma. Tani këtë jam beqar, këtë jam me burr me kalamaj. A kupton, kjo tregon një dobësi ta i mashkull. Tregon karakterin shumë frikacak. Se kur ti je i fort, ti s'ke nevojë me gënjy, për shkak. E vërtet. Kujt i thot Rovena Stefa llokumi im? Llokumi im i them sot Leos. Leos Maçoku tim, mos merr në një Leo tjetër ti.
Sa kështu në Instagram me kështu kusho le. Okej. A do të aftoje ishin në dasëm? Ishin në dasëm? Jo. Ja. Sepse nuk ka nevoj ai e di qa ka humbë. Duhet me mpa i munusa, për të veç burri jem. A i me pa nuse, rovin s'ka. Pëlqej kjo. Për kë ka marrë malli Rovena Stefan? Më ka marrë malli për shumë gjëra. Momentalisht për marrë malli për djellin e nxehtë dhe për plazhin dhe për detin edhe për ato emocionet e bukura të një mojito në by the beach. You know, bëj dhe unë si këta kështu tani. Englishmenat, hajt. A ka mbet pa adres ndonjëherë Rovena Stefan? Pa adres? Po si jo më ndro adresat një milioner. Shiko, unë realisht kam banuar në shumë banisa me qera, po gjitha ato kanë pas adres. Shqyqyr zotit s'm ka ndodhë në një gjo e të mërshme kështu me ngell në një herë në për rrugë, se njëri u të qasë ndodhë, në me ngell në për rrugë, se diku, se pa adres, kështu pa adres komplet, jo, dhe unë jam shumë njëri këthjellët, asë njëherë nuk jam dehur, ose në të pi, ose të bëj gjëra që tani se diku jam, që nuk e diku e kam kokën, jam shumë edhe kur kam pinoj gotë, unë jam shumë e këthjellët. Një gotë, shumë dua me kontrolu vetën gjithmonë, nuk du me më kontrolu tjerë tani. Kujt i thët Rovena Stefa, dëgjërovin? Dëgjërovin, u thosha aty në Big Brother, dëgjërovin, një 200 gjunë shkon fitun Big Brother. Driloni më ka gju, gjithë e kisha mirë me tho, fitoj Big Brother. Gjes tim Gjoj shkoj fitoj në Shqipëri, ata tjere të zi, gjithë zi. Kjo po i bjenë që du të më ngu Rovin. Go Rovin, keme fitu gjithë njetë. Okej. Kur do tjetë Karaxhexhi Rovena Stefës? Para se të bëhet dasma. Tu përgjigja me dy këtu një, se ke dhe dasmën, e di që do dilësha aty. Ta kreva, hajtë, kalot e bitja tjetër. Me qenë se ma kreva Rovena Stefa, a do ta merë te? Dikë për letra Rovena Stefa. Jo, se titulli i këngës është e more për letra, a i e ka marë. Rovena, jo, sepse Rovena Spari, jam shumë e lumtur që jam shqiptare, dhe jam krenare për këtë gjë, nuk ka nevoj, unë shkoj të marrë, okej, për arsye ekonomike, nëse unë do jetoja jashtë, e ti bën letrat, apo ti bën letrat diku, në atë aspekt, po, normal, ka shumë njerëz që e kanë bërë, po jo në aspektin vetëm për letra ta marrë dikë, në aspektin tamam, tani shpirtëror të martohem për një mend, po menoj. Jo, kështu që s'besoj që ndodhë. Nuk më vynë dhe s'ka nevoj me bë një gjë të tillë. Unë jam vetë burë, vetë gru në atë aspekt, do me thonë deri tani e quaj veten një person që ja ka dalë ekonomikisht vetë, do me thonë nuk kam nevoj ta bëj një gjë të tillë. Ta bu një pyetje të kjo ja kum dalë vetë. Me qenë se pak e kemi pa në për rrjetet sociale, shpinë, këto gjana, të udhëtimet, gjitha këto. Ato janë si janë asgjë, qa ka mbri Rovi, ato janë pak. Sa zero i ka në llogari Rovena Stefa? 1-0. Apo të pjesa e legve është motra? Ore, Lore, ti tash i legët nuk pytet njeriu sa lek ke tash, se vinë hajdutët me vrap, hajnat. Ja, këtë të pyta vetë si shok, tha gjithë të shosho që janë Rovena të qysh është. Si shok, ti s'm ke pyet në njerë si shok mua këtë pyetje, këtu po ma pyet. Si shok, kur s'ke pyet shumë, këtu po merë pak forcë, këtu po pyet. E kemi edhe 3 këngë që i ka zgjedh Kronzi, me qenë se jemi 10 minutave të fundit. Hajde Kronz. Që ka vetëm 5 sekonda, diskut play. kena mi gjithë kush po e këndon këngën. Hajde. Ose titullin e këngës. Apo shtyni bashk me Zile? Jo, pa Inshallah, Zile. s'm keni gjetë në Jo, gjë me të Zile, vështirë mua, Ma mirë me Zile. Se tani do më dzirë një bojën, se ka në gjë që se gjoj hiq. Hajtë inshallah, s'm keni gjetë çdo. Nuk e di. Ja, sot i kum zgjedh dhe pak ma ndryshe. Hajtë, e she dita. Filloj intriga. Intriga. Ti e din se zemrën ta këndën. Pa qa flet më lale. Pas ka zgjedh këngë kleta. Moj Biondin me sytë e zi. Shkojna me dytën. Hajde. Dal. Nezmi e Pagarusha e dhe unë jam. Po, duhet ta këndoja kështu pak, po hajtë, s'ka gjë. Herën tjetër, hajtë. Hajde tretën.
prej... keni pa ju mi hanë. O, zot, dhe shtash kënga italiane tani. Kështë shta jo, pasha zotin, shqyqyr që s'lasnan, po qa jo është. Po qa me hanja është, qa jo njerë për nejse dhe me hanja. Hajde edhe një këngë të fundit, me qenë se këtu e nga të rume, Rovenën. Jo se nga të rukit që ju rovi pati drejt, po hajtë. Qa jo është? Qysh është ajo këngë, hajtë ta të regoj pas taj. Mos bëjnë e i thasha them tu. Ishim fëmi të stritë. Bravo! Sabria! Fantastik. Pas ke zgjedh këngë të fështira. O, tjertë e kanë veshin e derit, nuk e këshim marrë vesh gjumë ti mu. Veç rovi e gjenë, se. Hajde dhe Tjertë nuk e din. Hajde krënës tastë, më Hajde, dhejme një. e fundit. Ja, këtu u dorzova, se ditë. Për një me? Për një me se kapa. Hajde edhe një elqoja, Prit, Rovenës. nisho edhe pak, ti mos e bëj ka që. Jo. Bjëndina ime. O, po, e kuptova, po, ja e kuptova. Po, e bukur është, po. Pasha Na falni, ju këngëtari autorit. Okej, thanks krënës. Këmë tonë Rëno dorën, kur kena njerë që... Ku bete bjëndina ime. Po kjo është, po. Se kënonë që shtuë. Kështu që e fitoj Rovi, edhe këtë gjej, kur t'kim këngëtarë që i din këngët, edhe që kënojnë live, Ti gjej indianë që diçka. Shko një indi, po çfarë more, po... Shumë mirë që i ka gjetë leta njerëzit dojnë me i gjetë në Rovi, fitu. faleminderit shumë që ishëm ftohtë në zetë. Faleminderit Unë nuk shumë naqa që- shumë. Edhe Prekëm nga pak tema, me qenë se kuptohet që dekada në skenë, duhet me ullë me bo një emision 24 orësh me i përmend nuk të del, gjitha. se sa gjëra e ka vërtet. aty, po. Po na tregove edhe vështërsit, edhe sukseset, edhe lumturit, edhe këngët e tua të shumta. Unë po e them jashtë modestis, vazhdo që ndro kështu, e fort, e Faleminderit. zjartë, dhe Faleminderit na shumë. sjell këngë të mira, qysh na ke sjell deri më ditën e sot. Do përpiqem, e kam mision. Të jem pranë njerëzve dhe të sjell këto gjëra që sapo i përmende. Faleminderit shumë prej teje. Merci. Shumë faleminderit. Faleminderit shumë.